Vjen pa besimtarin ditën e kiametit. E gjen një besimtar që e ka njohë në këtë dynja. Dhe ka pasë ka gjanë mikë. Edhe thëtë, o, filan, apo të kujtohet puna jam? Po. O, filan, po sa pun të harit të këmë bo në ty, sa ndimin të këmë afro? Thëtë, po. Ashtu është. O, filan, apo i bardë do një gjuna, themin, a mund është me bardë? E jo, por në këtë rast, besimtare, zemër botë, vazhdanë me lutë Allah, o Zëtë, letëja, për hatër që më kanë ndihmu në dynja, o Zëtë, letëja, për hatër që më kanë ndihmu në dynja, që më kanë ndihmu mua në dynja, dere sa Allahu t'ja lehtësën në gjehneme, prej një vendi më të thellë, e qëtë një vend pak më të cekë, pak më lajë. Për hirë të veprave, të punës të mirë, të ndihmes të mirë që ja ka afruar besimtarët në këtë dynja. Pas te vazhdo në thëtë, dhe vije prindit ditën i kiametit dhe kapet për birin e vetë. Vije biri, prindit ditën i kiametit dhe kapet për birin e vetë. Edhe thëtë, o birë, qëfar babë kam qenë në këtë dynja? Asim kam babë i mirë? Thot, po, babë, e lavdron, e lavdron, e lavdron, e lavdron babën e vetë. Qysh edhe dojnë e vladim e lavdru babën e vetë. Thot, o, birë, nëse më kanë qaq babi mirë, unë e sot kam nevoj për një sevap me madham. Një sevap me madham. Një, nashta Allahu, me që atë, omë, shpetan, s'ka ku kape. Po ka mujtë me marë miliona e miliarda se vapën këtë dynja i ka nënqmuar. Ndërsa në ditë kja meti ka i lebon vish një mjadham dikush. Dhe kush kanë? Te jafër me vetë. Sepse Allah këtu për thëtë, o le u kanë edhe kurba, edhe nëse është jafër me vetë, nuk pranën. Mi dhanë së mja marë gjënajnë asë kujtë. Pra e thëtë, o bje, ma e mund kanë lu gjënajnë. Kam lutë gjënat, ma japë një sevap, nështë amë dihmën të Allah. E birë dhe të babë, aja është punë e lehtë, ama, pra nuk kam e sile që po ta korsej një sevap në ty, ama, më ka kapë edhe mu sikletë, qyshtë ka kapë ty sikletë, në godzaj, ik. E pastaj shkën të gruje e tina, dhe e thëtë grusoj, gru, po qëfar burë jem kanë, unë në këtë dynja. Gruja lafdronë, je kanë. Oj, gru, kam nevoj sëtë me madhanë një sevap tonë. Nashta, Allah me madhruar, ëmë shpetën me te. Gruja, thëtë, aje është e lehë. Nuk ka problemi që nuk du me t'a dhanë, ama saj që bëjtu të shte, bëjtu të në dhe unë, e larë. E pastaj e ka lezuar ajetin Kur'anor, o entëd o më thqallët në lahim liha, këta e që kemi një këto, edhe nëse një person i rënduar, me gjenohë, lyp një barë gjenohë ndikosh, nuk e bëmë mërë mësipër, dhe ka lezuar ajetin Kur'anor, jo me lehetzi validon ola me vlud, anë validihi ola me vludon u e gjazën, anë validihi shëjëa, atë dit ku prindi nuk mund t'i kry pun asë gjë femijo të vetë, pa asë femijo nuk i kry pun asë gjë prindi të vetë. Dhe ka lezuar ajetin Koranor, jo me ferru lëmër u min e khi, wa ummihi wa ebi, wa sahibetihi wa beni, li kulli mriim minhom, jo me idhin shënën, jo gëni, atë dit, kur ikë se cili prej njani tjetëri. Ikë njeri ju prej vladë vetë, ikë njeri ju min ummihi wa ebi, për nanës e për babës vetë,
ik njeriu pe gruz vet e pe vlad vet vet. Ik pe gruz, ik pe vlad vet vet, le kulli mre minhëm ju me idhin, shënën ju gëni, sepse çdo njeri ka të lashe për okupime që ka imja këtojnë atila.